dashur, pse nuk kanë dalur? Se sot Rozana, po çfarë do ta pyesë, se kam pyet ndonjëherë për njeri ty. Unë kam llogarit fare ty të bëj pyetje ty. Ke pyetur sa ke dashur. Sa ke dashur. O pushteti. Po. O pushteti. O pushteti prej letre. O pushteti. Pushteti prej letre. Na le të hamë. Na le të hamë. Merr pjatën dil jashtë. Jo, ti dil jashtë. Ti dil jashtë. Merr dhe Rozanën dhe zihuni jashtë. Po jo, po hamë. Vetëm ju të dyja flisni, po gjithë po hamë. Çfarë ke, mo, çfarë ke, çfarë ke? Çfarë ke, mo, ti s'ke çfarë bën. Ti s'ke çfarë bën që ditën e parë. Ke ardhur këtu. Ti që nga dita e parë, tematika jote është o Rozana, o Laerti. Jo, mo, jo. Ti, po ke ardhur këtu vetëm për sherr, po ke ardhur vetëm për sherr. Dil jashtë, mo, se 8 veta të tjerë nuk po bëjnë sherr. Dilni jashtë të dyja bashkë. Edhe do ha dhe do flas. Pse ndihesh keq ti? Ndihesh keq ti kur debatojnë me Rozanën? Ti nuk po flet. Ndihesh keq. Ti nuk po flet, ti u lëre. Ndihesh i mënjanuar. Ndihesh i mënjanuar. Çfarë ke? Çfarë ke? Çfarë të shqetëson? Çfarë të shqetëson? Sa e ke debatuar ti? S'të kam kërkuar ndonjëherë na lë të ha. Po të kam dëgjuar, dakor? Jo, jo, jo. Tani ty s'të intereson, siç më ndërhyn edhe në prime. Në këtë tavolinë, ku flet bën zhurmosin. Jo, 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 jo. Kujton se fitohet Big Brotheri duke ndërhyrë te Ledioni e ndërpreu kur u fute ti te këtu. Dhe boll, po nuk mund të shërbeu si kujtesa jote gjithmonë. Tashi që të ka ikë Valbona mendon se çfarë do bësh në shtëpi. Atë, për atë mendon. Dakor. Mos u përpiq të mënjanosh debatet e mia dhe Rozanës, siç e bën gjithmonë. Jo, jo, këtu më kem. Dakor. Siç të bllokon dhe ajo, siç i bllokon derën Rozanës. Kur vjen përballë meje dhe e merr Rozanën e fut ke dhoma grimit, edhe i thua, "Ej Rozana, boll, sepse kërkon se je.